Policia rrugore ka intensifikuar kontrollet në gjithë vendin në kuadër të masave për parandalimin e aksidenteve dhe rritjen e sigurisë në rrugë, ndërsa fluksi automjeteve drejt zonave bregdetare dhe turistike vijon të jetë i lartë. Gjatë 24 orëve të fundit, shërbimet e rrugores kanë monitoruar akset kryesore dhe zonat urbane duke evidentuar një sër shkeljesh të kodit rrugor. Si rezultat i kontrolleve janë vendosur gjithsej 4255 masa administrative, ndërsa 8 drejtues automjetesh përfunduan të arrestuar, prej të cilëve 6 për drejtim mjeti në gjendje të deur dhe 2 për drejtim mjeti pa leje drejtimi. Kontrollet kanë evidentuar raste të shumta të tejkalimit shpejtësisë, parkimeve të gabuara dhe shkelje të tjera që cënojnë sigurinë e përdorësve të rrugës. Vetëm në zonat urbane janë vendosur 1530 masa administrative për parkimet gabuara, ndërsa me përdorimin e mjeteve ngritëse të policisë së shtetit janë larguar automjetet e parkuara në korsitë e dedikuara dhe mbi trotuare, të cilat pengonin lëvizjen e lirë të qytetarëve. Në akset rrugore kombëtare janë regjistruar 1331 shkelje për tejkalim shpejtësie, një nga faktorët kryesorë që ndikon në rëndimin e pasojave të aksidenteve rrugore. Gjithashtu gjatë kontrolleve janë dëshkuar 332 drejtues mjetesh për mosvendosje të kaskës mbrojtëse, 126 për mosvendosje të rripit të sigurimit, 66 për përdorim të celularit, 166 për parakalimet gabuara, 27 për drejtim mjeti në efektin e alkoolit, 11 për zhurma dhe manovra të rrezikshme në qendrat urbane, si dhe 494 për shkelje të tjera. Duke marrë në konsiderat fluksin e shtuar të lëvizjeve gjatë fundjavës, policia rrugore ka shtuar praninë e patrullave në terren, kontrollet në akset kombëtare dhe monitorim me mjete inteligjente për garantuar sigurinë e qarkullimit. Në përfundim, policia u bën thirrje të gjithë drejtuesët e automjeteve të respektojnë rregullat e qarkullimit, të shmangin drejtimin e mjetit në efektin e alkoolit, të mos tejkalojnë shpejtësinë e lejuar dhe të tregojnë përgjegjësi maksimale në timon. Shpejtësia e alkoolit dhe sjelljet e pakujdesshme në timon rrezikojnë jetën. Parandalimi nis nga secili prej nesh, thekson policia rrugore në apelin e saj.